Artan Santo lindi në Tiran, më 7 shtator 1956. Në rinin e ti, Santo kishte dëshirë të bëhe mjek, jurist ose arkitekt, por ishte ekonomia ajo që du të ndishte për tërgjetën, e cila edhe pse kunder dëshirës të ti, du të bëhe pjesa e madhe dhe pandare suksesit të ti. Në vitin 1976-1979, diplomohet si ekonomist kontabël dhe më pas në vitin 1987, -19 përfundon studimet në Fakultetin e Shkencave Politike e Juridike. Më pas në vitin 84, punon në Institutin e Studimeve Ekonomike, në sektorin e ekonomisë bëtrore në rolin e bashkëpuntorit tekniko-shkencor dhe i shëndron në ato pozicion për rreth 5 vjetë. Në korik të 97 e shtatës, emrohe dritori për gjithë shëmi bankës kursimeve, bilanci financiari së cilës ishte me një humbje prej 6.6 miliard lekësh, Ndërkohë që kur është lerguar në shkur të vitit 2001, rezultati financiari vitit 2000 i bankës ishte 6 miliard lek fitim. Në vitin 2001, Santo bët aksioner dhe drejtori për gjithë shëmi Credins Bank e para banke e themeluar me kapital 100% shqiptar, Artan Santo, 58 vjetë, ishte aksioneri i televizionit Skan, bashkëpronari i medias Focus Group,